هو لا شك أن الله سبحانه وتعالى خلقنا لنطيعه، ما خلقنا لنكون عبيدا لغيره، لا، وأمرنا في نفس الوقت بالإحسان للوالدين، ومن الإحسان لهما أن نطيع الوالدين في شيء ليس فيه غضب لله سبحانه وتعالى. أما إذا كان فيه غضب لله كأن يأمر الأب ابنه ليشرب الخمر أو ليجلس على مائدة فيها خمر فإنه لا يطاع، ومع هذا نستمر في الإحسان. الله جل وعلا يقول وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، ومع هذا قال وصاحبهما. Do të kuptojmë që Allahu i lartë madhëruar i krijoi krijesat për i qëllim, që ato t'i binden atij. Fillim dhe mbarim, kjo është ideja. Pra Allahu i lartë madhëruar e krijoi krijesën e vet që ata t'i binden Zotit. Por në të njëjtën, pra për ndërkohë, ai i ka këshilluar fëmijët që t'i binden prindërve të tyre. Pra Allahu i ka urdhëruar njerëzit që t'i binden Zotit, por ndërkohë edhe fëmijët t'i binden prindërve të tyre. Do thotë që bindja ndaj prindit është një nga detyrat e domosdoshëm që ka fëmija ndaj prindit të tij. Dhe kjo bindje gjithmonë është për sa kohë prindi nuk të urdhëron ty që të kundërshtosh Zotin tat. Se nëse prindi ty të urdhëron që ti t'i bësh Zotit shok, nuk mund t'i bindemi. Nëse prindi ty të urdhëron që ta pish rakin, alkoolin, ti prap nuk mund t'i bindesh dot, por kjo mos bindje në këtë rast që i bën ti prindit tat nuk do thotë që ti mos sillesh mirë me të. Ti nuk i bindesh, po sjellja e mirë vazhdon që ti të kesh me të. Sepse Zoti në Kur'an thotë, thotë Allahu në Kur'an, nëse ato dy prindër të urdhërojnë ty që ti bësh Zotit shok, ti mos u bind. Por thotë ti sillu mirë me ta, edhe pse janë mushrik të kësaj kategorie, edhe pse ata të urdhërojnë ty apo të ftojnë ty tek feja e tyre, ti mos u bind. Por ndërkohë mos harro se ke detyrim ndaj tyre, kush është respekti, dhe sjellja e mirë ndaj tyre.